Luiz Ejlli dhe Kiara Tito, një nga çiftet më të komentuara dhe më të dashura të publikut shqiptar, kanë konfirmuar zyrtarisht se projekti i tyre më i ri, një film i shumëpritur, është drejt finalizimit. Pas muajsh pritjeje dhe aludimesh, dyshja njoftuan se filmi do të shfaqet për herë të parë në shkurt të vitit 2026. Lajmi është bërë publik përmes rrjeteve të tyre sociale, ku Luiz dhe Kiara ndajnë një postim të shkurtër, por shumë domethënës. Shkurt 2026, në kinema. Ky konfirmim ka ngjallur menjëherë reagime të shumta, si nga fansat e çiftit, ashtu edhe nga ndjekës të filmit shqiptar, që presin të shohin çfarë historie do të sjellin dy protagonistët. Filmi për të cilin çifti ka punuar prej kohësh në heshtje, besohet të jetë ndër projektet më personale të tyre. Edhe pse detajet rreth skenarit, zhanrit apo kastës së aktorëve nuk janë zbuluar ende, burime pranë ekipit kanë sugjeruar se projekti përfshin elemente dramatike, romancë dhe momente të frymëzuara nga vetë eksperiencat e tyre të përbashkëta. Kjo është hera e parë që Luizit dhe Kiara sjellin një projekt artistik të përbashkët në formë filmi, duke ngritur dhe më tej profilin e tyre si figurat publike që nuk ndalen së befasuari audiencën. Luizi dhe Kiara u njohën brenda shtëpisë së famshme dhe që prej asaj dite ata nuk janë ndarë nga njëri tjetri.